Zonja dhe zotërinj, ju përshëndes, do të jemi së bashku në Gazeta Shqiptare dhe në Balkan Web, në emisionin Politika Online. Son kam të ftuar deputetin e Partisë Demokratike, zotin Ervin Salianji. Zoti Salianji, falenderoj që pranuat ftesën. Është kënaqësi, faleminderit. Pyetja e parë drejt për drejt, pse u dorëhoqet nga posti sekretarit grupit parlamentar të Partisë Demokratike? Është e qartë, e kam thënë dhe rithem për erë me krenarin në fakt që unë do të tentoj edhe kam bërë në politikë për të bërë një politikë ndryshe edhe për të bërë themi një rifreskim jo vetëm të fytyrave apo të emrave që qarkullojnë në politikë, po për të bërë rifreskim fytyrash jeni mjaft i ri, çfarë do rifreskoni? Jo, nuk e kam për veten, e kam në tërësi ku njerëzit nuk mund të rrinë prej vitesh pa marrë përgjegjësi, por sidomos kur nuk ka rezultate apo kur nuk arrihet një objektiv, unë nuk kam qenë në një garë brenda partiake për të qenë limite, pavarësisht se unë kam marrë të themi vota të mjaftueshme në Këshill, unë kam pretenduar pa diskutim për shkak të aktivitetit që kontributi i dhe në opozit, në çfarëdo lloj dimensioni, qoftë në lojalitet, në aktivizëm, në risk etj, të vlerësoj me votë në një masë më të madhe, duke qenë se nuk arrita objektivin që kisha përcaktuar apo kisha vendosur në mënyrë personale, edhe për partinë pa diskutim, sepse politika ecën me shembuj edhe me raste konkrete se si motivohet apo se si ecën me meritokraci. Votimet në Partisë Demokratike, pavarësisht emrit të saj, kryen sipas parimit një antar një vot. Po ky është ai parimi ideal, ndërkohë në çastin e votimit bëhet me lista të mirë përcaktuara që kush do votoj kë dhe natyrisht të shpërndahet me porosi, le të themi, një person i caktuar apo preferenca për një person i caktuar. Nuk ka rëndësi në partitë të sistemit presidencial ku kryetari i partisë zgjedhet me një antar. Po flasim për partitë shqiptare që janë parti. Po them edhe partitë shqiptare dhe Partia Demokratike zgjedh kryetarin e partisë në këtë formë, zgjedh me një antar një vot. Pra kryetari i Partisë Demokratike ka gjithë autoritetin, atributet apo tagrin statutor që të zgjedhë dhe të bëjë ekipin e vet atë që mendon ai se vjen në pushtet apo se motivon njerëzit e tjerë për të bërë më shumë opozit apo për të sjellë më shumë njerëz apo për të frymëzuar më shumë njerëz në opozitën e Partisë Demokratike. Kështu që në këtë kuptim gjithë debatet e tjera janë debate të cilat janë pavlefshme. Unë thash e kam dhënë dorëheqjen për të vendosur një standard që kushdo që nuk arrin një objektiv del prapë në një rresht tjetër dhe vazhdon pa diskutim kontributi politik për të bindur demokratët në rastin tim ku ngeroj brenda strukturave të partisë dhe më pas edhe qytetarët që kontributi, vlerat apo aktivizmi nuk kanë të bëjnë dhe nuk duan Zoti Salianji, duhet të bëj një pyetje të drejtë për drejtë dhe nuk dua që ti rrëshkasësh argumentit. Ka patur bryla në rastin tuaj në zgjedhjen apo mos zgjedhjen e emrit tuaj? Të gjitha këto me bryla apo çfarëdo lloj tjetër qarje apo qaramanësh që janë në politikë, nuk hyj tek këta. Unë hyj te njerëzit që janë luftëtarë dhe jo hyni për të kuptuar nëse ka ndodhur apo jo. Jo, nëse nuk je i aftë në politikë që të përballosh brylat apo stërkëmshat apo nuk qen keni aftë, pra e pas keni pranuar këtë lloj pjese. Jo, e kundërta. Unë jam prapë në betejë, unë jam prapë duke luftuar për betejë në rreshtin e fundit, jo në rreshtin e parë. Jo, nuk besoj. Keni qenë në rreshtin e parë në mes të platancionit me kanabis, tani jeni në rreshtin e fundit Partisë Demokratike. Do jem po njësoj, jo nuk besoj jam në rreshtin e fundit. Partia Demokratike ka 500.000 votues, unë jam një ndër 40 deputetët e Partisë Demokratike. Do të tregoj dhe do të... Ka rënë zoti Salianji vetë vlerësimi për vetën e tij? Jo, pa diskutim që madje kam vetë vlerësimin, po aq sa që kisha dhe do të kem kontribut në opozit, po aq sa që kisha madje edhe më shumë, sepse me këtë dua të tregoj një shembull tjetër që nuk është i nevojshëm funksioni, por është i nevojshëm misioni dhe unë politikën e shoh si mision, në cilin jap një kontribut të caktuar pa pasur rëndësi funksioni. Për këtë e kam vërë se nuk ka se në Shqipëri trajtojnë gjithçka si dramë. Nisur nga ky argument, pse nuk e fituat besimin e Partisë Demokratike të demokratëve? T'ju them diçka që politika është mision dhe ç'a ndodh. Në Shqipëri në tërësi ka një problem të madh që kushdo që kapet mbas një funksioni nuk e lëshon kurrë. Në rastin më të keq që është për shkak të interesave të mërshme financiare apo të korrupsionit, sidomos kur është qeverisja që nuk shkputen pa pasur parasysh as nëse kanë raste të skandaleve të mëdha, as nëse mbajnë përgjegjësi edhe kur ndrohen ministrat, siç po ndodh me Ramën, nuk ka përgjegjësi. Demokracia një sistem, përgjegjësinë ti mund të dalësh dhe ty shprap me vot. Në shumicën e vendeve të perëndimit, po dëshini,
elitat për këtë arsye janë të vlefshme, sepse japin dorëheqjen në momentet e caktuara, rivotojnë prapë, rindryshojnë, ribëjnë veten, themi politikisht dhe ynë. Kjo nuk është një pyetje, unë prapë jam në 11 njerëzit të votuar, nuk është një pyetje që më takon mua sepse nuk e kam marrë, i takon më së pari të themi atyre që kanë votuar, por edhe kryetarit të partisë që kanë bërë përzgjedhjen. Ka gisht Basha në një mënyrë, në një formë apo në një formë tjetër në, le të themi, mungesën e votave të mjaftueshme për emrin tuaj? Jo, unë mendoj që Basha e ka bërë propozimet e veta për kryesi dhe për sekretariat, ka dalë ekipi që do të jetë drejtuesi i Partisë Demokratike për këto 4 vite dhe nuk besoj se ka asnjë lloj ndikimi, pavarësisht se në mendimin tim unë jam apo dhe kam qenë bashkë me shumë demokratë tjerë dhe do të jem pa diskutim një prej mbështetësve kryesor të Bashas në krye të Partisë Demokratike, për shkak se kryetari i Partisë Demokratike dhe kryetari i opozitës, sidomos në një situatë ku qeveria i ka të gjitha, duhet mbështetur. Dhe kam qenë pa diskutime dhe në momentet kur shumë prej njerëzve që janë përfshirë sot me të drejtë kanë qenë kritik dhe kanë qenë për të larguar kryetarin e Partisë Demokratike. Në opozit, si punohet më mirë, si është më oportune për të punuar, kur je në funksion të një titularit caktuar institucioni apo organizmi, apo kur je thjesht antari thjesht apo një deputeti thjesht? Shiko, ku ka më tepër facilitet për të patur, le të themi, dhe një feedback pozitiv të matshëm? Për të qenë drejt për drejt, unë kam bërë aktivitete dhe kam prodhuar aktivitet edhe pa pasur funksione. Unë kam në opozit 5 vite e pak, aktivitet publik të paktën që në 2013 që jam në opozit dhe kam dalë dhe jam bashkuar Partisë Demokratike të paktën në daljet publike apo publikisht kur Partia Demokratike është në opozit. Unë nuk kam përfituar nga Partia Demokratike, unë nuk kam kosto nga Partia Demokratike për shkak të funksioneve, unë kam vetëm kontribut që e ka marrë nga demokratët, e u kthej demokratëve dhe përfaqësoj interesat e tyre. Unë nuk flas në emrin tim personal në qëndrimet që mbaj, unë përfaqësoj edhe njerëz të cilët kanë pasur besim dhe kanë besim tek unë dhe në këtë kuptim edhe lëvizjet unë nuk i shoh si marrëdhënie personale mes disa personazheve politik, por i shoh si marrëdhënie institucionale së pari, por edhe si marrëdhënie të bashkimeve parimore për të çuar Partinë Demokratike drejt fitores. Sa është zbatuar parimi i meritokracisë në këtë zgjedhje? Po nuk më takon që ta gjykoj. Unë besoj që do të ketë koha e tregon se sa. Unë besoj që ekipi i zgjedhur apo i propozuar nga Basha është një ekip që do të ketë sprova dhe prova të vështira, por pa diskutim unë jam i bindur dhe kam besim plot që do t'ja dalë me sukses. Kryesia e Partisë Demokratike, kryesia e re, do t'i mungoj zëri Salianit apo Saliani do t'i mungoj kryesisë? Këtë nuk di ta them, unë e sigurt është që zëri im nuk do mungoj në publik edhe madje për këtë jam i bindur që do të dëgjohet se do të keni sërish të njëjtën hapësirë në Partinë Demokratike? Po pa diskutim, hapësira dhe unë e kam thënë që nuk mi ka krijuar funksioni dhe do ta tregoj që nuk i kam pasur prej funksionet. Funksionet të japin një platformë apo një mundësi ku ti mund të dalësh dhe të shumëfishosh mesazhet e tua, por pa diskutim që funksionet nuk të japin asnjë gjë në vetvete kur je në opozit. Funksionet të japin kur je në qeverisje, sepse ke vendimarrje, ndërkohë që në opozit të jep vetëm kontribute, kështu që gjithçka, dhe kjo ka qenë edhe një arsye tjetër për ta zhdramatizuar këtë situatën e shumë njerëzve të cilët i përjetojnë garat sikur janë traumatike, në gara ka zëra që ka një krisi, një thyrje mes raporteve tuaja personale dhe zotit Basha. Janë zëra të vërtet? Për herë do ketë zëra të tilla, apo dhe zëra që thonë çfarë do lloj varianti apo konspiracioni. Isha duke thënë që është shumë e rëndësishme që në politikë, unë po ju them disa prej presidentëve, se unë kam pasion politikën dhe e ndjek, disa prej presidentëve amerikanë, aty ku ka zgjedhje reale dhe të forta, për shembull Reagani ka humbur disa herë, Bushi disa herë brenda partisë para se sa të bëheshin president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo në shumë vende tjera të Bashkimit Evropian, në të cilat ka pa diskutim gara që humben dhe që fitohen. Nuk ka në politikë humbsa dhe fitues të përhershëm, ka ide të përhershme dhe ka parime të përhershme të cilat pa diskutim kur janë parime të drejta ju vjen koha që dalin fituese. Nëse do të përdornim shprehjen figurative popullore në qoftë se gjithmonë e bërë kokë turku për dikë, kush është ky dikë?
Jo, nuk besoj se është kështu, secili ka vendin e vet në një parti politike dhe të gjithë bashkë apo secili veç e veç nga njerëzit që ka hyrë në kryesi do të tregoj vlerat e veta dhe besoj që ka një arsye të caktuar, qoftë në vlerat që përfaqëson, qoftë në tiparet e personalitetit apo qoftë në përfaqësimin politik që ka brenda Partisë Demokratike, kështu që nuk besoj se ka asnjë lloj kokë turku dhe unë nuk jam kokë turku fare, jam në shërbim të qytetarëve si deputet. Kalojmë në një tjetër moment, aksioni opozitar, si po përvjon? Ka një vendimarrje për protest, që do t'jetë në datën 16 shkurt në Tiranë, do të shoqërohet edhe me protesta nëpër rrethe, të cilat do t'jenë nga data 4 edhe në vim. Kjo është një vendimarrje e marrë nga kryesia e Partisë Demokratike dhe e diskutuar edhe në grupin parlamentar. Çfarë modaliteti do të ketë kjo protestë? Pa diskutim që do të jetë një protestë masive, siç janë protestat organizuara nga Partia Demokratike. Besoj që me kalimin e kohës, Partia Demokratike në mënyrë zyrtare do të shpërndajë gjithë mënyrën e organizimit të protestës apo të gjithë mesazhet politike. Do të jetë persistente në kohë? Në mendimin tim personal, po, duhet të jetë një protestë e cila duhet të ketë objektivin e saj të shpallur nga ana e Këshillit Kombëtar, se Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike objektiva vendos edhe vendos të bëjë strategjinë mbi të cilën ecet drejt pushtetit të Partisë Demokratike apo rrëzimit të qeverisë. Besoj që objektivat e qarta të shpallura nga Partia Demokratike, që janë një qeveri tranzitore dhe rrëzimi i kryeministrit, do të jetë betejë e opozitës dhe betejë e qytetarëve. Unë personalisht do t'jem sot dhe nesër në Korçë për të takuar qytetarët, për të motivuar demokratët për të qenë masivisht në protestë për të larguar Edi Ramën nga qeverisja. Nuk besoj se ka qytetarë sot apo grup shoqëror apo stres sociale që nuk e do largimin e Ramës. Është detyrë opozitës që t'i motivojë, që të ngjallë shpresë dhe të kthejë besimin, sepse kriza e besimit. Sa shpresë ka opozita se ju ka ngjallur apo do t'ju ngjallë shpresë qytetarëve për të bërë, le të themi, të mundur një qeveri teknike dhe rrëzimin e kryeministit njëkohësisht? Po kjo është një luftë e përditshme që kriza e besimit që ka politika në tërësi kryesisht godet Partinë Demokratike, sepse opozita është ajo që duhet të ngjallë shpresën edhe besimin. Qeverit kanë instrumenta tjera që mund të luajnë me pragmatizmin, me pushtetin, me dhënien e favoreve apo me blerjen e votave dhe me përdorimin e kriminalëve, siç ka qenë rasti i Edi Ramës apo i përdorimit të këtyre formave nga ana e Edi Ramës. Besoj që Partia Demokratike paralelisht me protestat dhe me aksionin e vet opozitar duhet dhe besoj që është në këtë rrugë që të ndërtojë alternativën e vet që të besojnë qytetarët që Partia Demokratike nuk ka interes vetëm rrëzimin e Ramës dhe ardhjen e vet në pushtet, por atë që ne kemi thënë prej kohësh, një program dhe ekip i cili ka besueshmërinë e qytetarëve, i cili ka potencialin për të frymëzuar njerëzit, po jo vetëm për të frymëzuar, por edhe për t'u dhënë shpresë për të qenë apo për të pasur besimin dhe besueshmërinë që në këtë vend mund të jetojë dhe nuk mund të largohen siç janë larguar. Trajta e protestës do të jetë paqësore apo jo? Pa diskutim që protestat e Partisë Demokratike kanë pasur një format edhe do të kenë një format paqësor. Populli del dhe bën revolta qytetare. Nëse ne do të bëjmë thirrje për revolta, kjo do të jetë një themi aksion tjetër i opozitës. Sot ne po bëjmë thirrje për protestë masive dhe qytetare, sepse format e protestës janë të ndryshme, qëllimet e protestave janë të ndryshme, pa diskutim që masiviteti i protestës erozon Edi Ramën dhe asnjë lloj forme tjetër në këtë moment. Nëse nuk ka reagim, opozita i merr hapat edhe ndërmerr aksionin e saj në forma të ndryshme. Unë kam qenë më përpara me protestën e studentëve dhe me protestën kur shumë grupe shoqërore bllokuan rrugët nëpër Shqipëri apo u ngritën me revolt që edhe në ato momente ne mund të ishim përfshirë dhe duhet përfshiheshim më shumë, por është më mirë vonë se sa kurrë dhe tani besoj që jemi në rrugën e dur. Opozita gjithmonë më shumë po flet për një datë të caktuar, e cila do të kurorzohet me rrëzimin e Ramës. Ka diçka që publiku nuk e di, por thjesht duhet di vetëm këtë gjë? Publiku di gjithë pjesën e keqeverisjes së Ramës, secili për arsyet e veta, dikush e shikon që pensioni vet ka më pak vlerë, dikush e shikon që nuk i rritet rroga. Kjo sipas perspektivës së opozitës. Gjithë secili vet. Jo, unë më them gjithë secili nga qytetarët që na ndjek,
e di vetë se cilët janë shqetësimet e veta familjare, apo se si e kanë të pamundur, meqense është shumë e rëndësishme protesta e studentëve, e cila përveç arsyeve ekonomike dhe arsyeve sociale ka një në themel të protestës vetë, të paktën kështu siç e lexoj unë si politikan, ka padrejtësinë dhe mungesën e meritokracisë. Të gjitha të tjerat mund të jenë të kapërcyeshme apo të kalueshme, ndërkohë që padrejtësia dhe mungesa e meritokracisë e bën që në një vend, sidomos të rinjt, të detyrohen që të largohen, sepse nuk është se shqiptarët apo cili do qytetarë që largohen nga vendet e tyre, kur shkojnë në vendet e tjera i presin me krah hapur, atje ka shumë vështirësi, shumë orë pune, nëse duam, por ka rregull, ka rend, ka rregulla të përcaktuara qartë, se nëse nisesh nga një pikë deri në një pikë, ti ke këtë kaq orë pune, këtë rrugë etj. Pra besoj që ky është në themel dhe këtë duhet kthejë dhe Partia Demokratike, meritokracinë dhe drejtësinë, dhe pa diskutim që duhet që të kërkoj dhe të hapet edhe më shumë drejt shoqërisë, dhe besoj se këtë po e bën nëpërmjet figurave të caktuara që kanë potencial publik, duke i marrë dhe i përfshirë në Partinë Demokratike. Zoti Saliani, falenderoj për diskursin dhe prezencën e emisionit. Ishte kënaqësi, ju faleminderit. Zonja dhe zotërin, përfundon këtu Politika online në Gazeta Shqiptare dhe në Balkan Web. Ndajemi këtu, mirupafshim.